أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të nderuar të pranishëm në këtë xhami, falënderojmë Allahun e madhërisëm i cili na freskoi ditën e kësaj e këtij muajit dhe këtij agjërimit dhe këtij adhurimit. Allahun dhul xhelal e falënderojmë për të mirat e tija të vazhdueshme me të cilat ai neve vazhdimisht na gëzon. E falënderojmë Allahun që na ndihmon në adhurimin e tij, se po të mos ishte ndihma e tij, zot arrishim të përfundojmë adhurimet ndaj tij. Salavatet dhe selamet qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili është shembulli i besimtarve, udhëhesi muslimanve, që me ndjekjen e rrugës së tij i bëjmë si duhet ibadetet tona, dhe duke ndjekë rrugën e tij e fitojmë dashninë e Allahut dhe xhelal, dhe fitojmë shpërblimin e Allahut dhul gjelal në akhiret. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe me gjithë ata që sinqerisht ecin hapave të tyre deri ditën e gjykimit. Në këtë fjalim dëshiroj t'ju përkujtoj për një ibadet të rëndësishëm në këtë ditë e mira, apo në këtë ditë më të mira që i kemi para nesh, dhe që ditë pas dite po shkojnë dhe po ikin dhe largohen dhe përfundojnë. Ai ibadet është i lehtë, por fatkeqësisht shumë herë harrojmë ta bëjmë. Ai adhurim është i lehtë, por rëndësia ka të madhe. Dhe ndikimi i këtij ibadetit në jetën e besimtarit të në këtë botë dhe në ahiret është i sigurt. Dhe është prej veprave të mira që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u amson te muslimanëve, sahabët e praktikonin edhe muslimanët brez pas brezi. Ky ibadet është ibadeti i bërjes dua, ibadeti i ngritjes e duarve ka Allahu dhul xhelal, dhe lutjes drejtuar atij për të gjitha gjërat që kemi nevojë në jetën e dunjas dhe të ahiretit. Aisha radhiyallahu anha ju drejtua pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: ya rasulullah, nëse unë e ari e takoj natën e kadrit, çfarë duaje të bëj? Dhe thot, kjo breng, kjo gajle e Aishës radhiyallahu anha tregon se në netët e fundit të Ramazanit, kur na e kërkojmë natën e kadrit, për ibadeteve më të mira që duhet i bëjmë është edhe të bëjmë dua Allahut subhanahu wa ta'ala. Po, shumë kush i prej nesh nuk përton sabahërët më uqu me shku mitrokit dyërt e institucioneve të ndryshme, nuk përton me shku herën saba me pritë rën para shalterave apo sporteleve për t'i kry punë të dynjës,
dhe i quar herët, mendon se kam ju sos puna atip se ka shku i pari është në rënd. Dhe nuk lodhet vazhdimisht duke bo një procedur të tilë për me arrit një të mirë të vogël të kësaj dynjoje. Por, parashtrohet pyetja, sa na e trokasin derën Allahu dhe Gjelal? Sa na qohemi natën për mi ngri dur dhe me thonë, ja, rob, kjo është hal jem, kjo është nevoja jeme, këtë kërkes e kam, këtë pun duhet të mësosen, dhe këtë pun duhet të mzgjidhen. Subhanallah, kur nalim dhe i mendojmë të gjëra dhe analizojmë, shohim se një pjesë e madhe e njerëzve nuk lodhen të i troki dyrt e njerëzve, a nuk ju shkon ndërmend as njerë me troki derën Allahu Dhul Gjelal. Këtyre njerëzve dhe gjithë besimtarve, në këtë muaj të Ramazanit, u thot Allahu Dhul Gjelal, dhe u drejtohet atyre, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa li'uminu bi la'allahum yarshudun. Dhe ty o Muhammed, kur të pyesin robët e mi për mua, jam afër tyre, i përgjigjem lutjes së lutesit kur më lutet mua. Andaj letë më përgjigjen ata mua, dhe letë besojnë në mua, nëse dojnë tjenë të udhëzuar në rrugën e Allahu Dhul Gjelal. Shikoni, ta ka qelë derën e madhe Allahu Dhul Gjelal, dhe thot, pytni dhe kërkoni pi Allahu Subhanahu wa Taala, sa është afër, a është afër. Tani na jemi natën, pjesën e tretë të natës. Shikoni, çka bën Allahu Dhul Gjelal për ne, që jemi qu të kalojmë këtë natë në ibadet duke e kërku natën e kadrit. Ti mendove se kër e la e shëshnin kafe qajtore, ke bo pun të madhe, e, unë i la shokt e dhe në gjami. Ti tjetri, kër e la e shpijen, familjen, gruën, apo nanën edhe babën të shpija, e, kun bo pun të madhe. Kër i la e fmi të shpia, këmë bo pun të madhe, po vi namaznate. Kjo pun e jote, o Allah, e ndëruar a motër, kjo pun e jote është kur gjo, as gjo, krasim me atë që bën Allahu Dhul Gjelal për ty, po për ne. Shikoni që ka bën Allahu Subhanahu wa Taala. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, inna Allaha janzilu ila sema i dunja, fi thuluthi l-akhiri min el-lejl, fejekun, Allahu, me nëve se veçti lëvizja dhe bone pun, veçti u angazhove, shikoni që ka bon Allahu Dhul Gjelal, Allahu zbret në qelin e dynjas, në pjesën e tretë të fundit të natës, dhe thot, Allahu Dhul Gjelal, po të në afrohet neve, ashtu si që tha vetë, fa inni qarib, jam afër, tash po na tregon edhe një herë edhe më qartë. I afrohet Allahu Dhul Gjelal besimtarve, zbret me madhinë e tij në qiellin e dunjas dhe thot, a ka kush kërkon diçka ti jap? Për ty, për mua, për ne, madhia e tij Dhul Gjelal, a ka nevojë ai? Me bo këtë vepër nuk ka nevojë, por prej dashnisë që ka për ne, në afrohet edhe ma shumë mi ndëgju duat e tona. Jo që nuk i ndëgjon Allahum bi arshën e ti, i ndëgjon, për thjesht ka qef mi ju afru robëve të vetë mi pas ma afer, që te si robë, si besimtar, ta kesh malet bëjsh dua. A ka kush kërkon diçka të jap? A ka kush kërkon falje të ja fali? A ka kush më lutet ti përgjigjen lutjes e ti? Shikoni, qëfar mundësit madhe, mundësit artë, ta ka dhonë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Përgjigje e sigurt, përgjigje e realizume, vetëm për te e kërkohet ta bëjsh hapin, ta bëjsh duan. A të kujtu be vllati dje me bo dua? A të kujtu sot në sejgjë me bo dua? A të kujtu në të hijat me bo dua?
apo e kilon vetëm kur të bëj imami kunut, ti me te me bo dua? Dhe rëmave e qelun, për nga meri sallallahu aleyhi vesem, që thot, inna Allah hajijun si tir, Allahu është i turpshëm, edhe i mbulon gjunahat e njerëzve. Shikoni, Allahu ka turp, dhe pastaj thot për nga meri sallallahu aleyhi vesem, i vjen turp Allahut, ku njeri i qënë durt, dhe thot, o zët, mja këthi bosh durt e tia. A i të marrë vesh këtë punë, o vlazi. Allahu dhul gjelal, madhnije e ti, që kretë qeli, toka dhe qeli, kretë janë kryu me një fjalë, kun, feje kun. Bëllë dhe janë bëllë. Allahu i vjen turp, kur ti si besimtar, një pikë e vogël, që nuk shifesh, i qënë durt, dhe thot, o zët, halin tem dhe gjëje, o zot problemin mas gjith, o zot jepëm rrugdalje, o zot u dhe zam, o zot mjep të mirat e dunjazët ahiretit. Allahut i vjen turp me dikti bosh. Njeri si njerë, nëse e te prëjnë pak, fukaraja dhe halegjit, mitrokit der, niset edhe mërzitet. A, thot, m'ka gjetë mu të butë, e dordhonë për ditë ka 10 lypsan dyqanë po mbinë. Edhe këtë e qanë si halë, ama po haronë se na Allahut edhe ma shumë i lypim. Jo 1, 2, 10 miliarda, edhe Allahu jo që lodhet të i dhonë. Po ati i vjen mare me thonë jo, i vjen turp me akthi boshë. Andaj për nga meri sallallahu aleyhi vësëm hadith tjene thot, jedullahi mel a, dora Allahut është e plot, e musht. Jep ditën dhe natën dhe kur si paksohet e mira që është dorën në Allahut dhul gjelal. Kështu, ta ka qelë Allahut derën subhanën vë tala. Ti ka qelë dyrët e të mirës, po ti po haron me lutë. E para, e dyta, ti tjetëri që Allahu pit mirave të vetat ka dhonë, mos gabo me thonë, ishe i zoti edhe vetë e fitova, o bërtajat i bona dhe pasuri fitova, jo. Thuj, Allahu ma ka dhonë, ti që të ka dhonë, Allahu, mos u mërzit të bo mirë. Mos u mërzit të qelë dyrt e të mirave ka shifu karave, se qatë që e jep, Allahu ka me takthi shumë fish dënja, para se me takthi në herë, se pa e shofë. Kontaktin me gjemat, me dashamir, me burat mirë, për e shofë se kanë herë mu bo sebep një aqel një derë të mirë, si kurse për lodhet, si kurse për engushton, ati për e aqel një derë ka gjeneti, një derë ka shpëblimi, një derë ka hajri dhe e mira, e ati për engushtohet zemra, po kujton që atë pasuri që e jep, atë pasuri që e jep, kujton se ajo jep pakson pasurin a haron, haron me kujtu dhe me ubind se që ajo është dera e shtimit pasuris. Andaj kemi nevoj vazhdimisht bëjmë dua në këto ditë që na kanë met se Allahu dhul gjelal ka boll. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, shikoni vllazni, mos kujtoni se keni me harxhit të mirat e Zotit dhul gjelal, mos mendoni se keni me shpraz depot e të mirave të Allahu subhanahu wa taala, kur nuk do të kjo. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse krejt njerëzit nga i pari deri te i fundit mbledhen në një vend dhe krejt kërkojnë pi Allahut çka dojnë ata, kjo as pak nuk e pakson të mirat e Zotit aq sa mundot me i paksue një gjelpon që është në deti, edhe sa uj ka me marë ajo gjelpon për detit. A u paksu i detit me një gjelpon hini edhe doli, që ashtu kejt njerëzit me umledh me lypë, qka të dojnë, edhe Allahu kejtve me adhonë qka të dojnë ata, nuk ja pakson të mirët Allahut aspak. Andaj, pse nuk e lutë? Pse nuk kërkon? Gjithë ulemat e selefit kanë thonë, sunet është me i ngjallë netet e Ramazanit me ibadet, për dua me bu, sa ma shumë dua me bu, andaj është sunet me një të sejsh dhe ma gjatë me bu dua, andaj është kunuti me bu dua, është iftari me bu dua, është agjërimi me bu dua,
pjesa e tretë e natës me bo dua. Në Ramazan i ki shumë momente ku duaja nuk thehet prap. Ama, a keni haru hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur thot, kur muslimani bën dua, njërën prej tre gjërave i fiton. Nuk hup kur nisen. E para, duaja e ti i bëhet kabul. Nëse jo, një keqje që do t'i binte mbi kokë, Allahu ja largon për shkak duash që e ka bo. Nëse jo, ja shpërblen Allahu këtë dua që e ka bo në ahiret me shpërblimet e tija. Pra ti nuk hup kur nisen. Kjo pun nuk ka humbje, kjo ka vetëm fitin. Mire po, pse ti haron me bo dua? Për mi bo dua, Allahu duhet nuk duhet me qenë i pasun, as i fort, as me pushtet. Ka në herë dikush që s'ta mush synin, kur të bën dua, Allahu ja bën kabul dua në ati, e ki tjetri me qalmë të madhe, me gjibit të madhe, me lafet mdoja, se ja bën dua në kabul, se ja bën ati tjetrit. Ande për nga meri sallallahu aleyhi vësallem e ka të rukën dhe ka thonë, rube rëgjulin, ash'athe ekber, lau aksema ala Allahi la eberrahu. Ka mundësi me qenë dikush, i lodhën, i raskapitën, më një qësh, nuk e vlerëson kërkush, se bën malë kërkush, nuk e logarit askush që është i madhë. Mirë po, kërë ti qënë durë, dhënë, o Allah, pash madhin tone, bëne kështu punën, Allah i jaqënë bënd betimin ati. Ti se fermate, të ti mahal tone, kërkush për e përfilë. Njerëzit për e njohin, ama Allahu për e njef edhe duaj e ti për shkon të Allahu. Shumë ma shpejt, se e jotja apo e tjetër që mendon se ka mri i deri dikon. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në mëson, që vazhdimisht bëjmë dua, dhe ka thonë, e dua huel ibadet, se duaj është ibadet, bilep ibadeteve matë mëdhaja, pse? Se gjatë duas e nxjerr shesh nevojën tonë për Allahun, varfnin tonë për Allahun, dhe e nxjerr shesh madhnin e Allahut dhe bereqetet e shumta që Allahu ju jep njerëzve. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson që vazhdimisht mirë me këtë ibadet dhe të fitojmë shpërblimet e mëdha të këtij ibadetit, ashtu sikur se fatkesisht një pjesë e madhe e njerëzimit u lutën idhujve dhe statujave, gurve dhe drumve të veta fatkesisht. Andaj, u thot Allahu Dhul Gjelal besimtarve, ud'uni estajib lekum, lutëm një muhe që t'ju përgjigjem, inna alladhina yastakbiruna ibadati se yadkhuluna jahannam dakhirin. Sa ata që tregon mendjem dhënë ndaj adhurimit tim, ka me i fut në gjehenem të nënçmuar dhe poshtërthuar. Andaj, duaja që ka ibadet i madhë, dhe aje që të regot me ndje madhë ka shikti ibadetit, e fiton në shmimin për Allahu në dunja e më slasin për akhirat. Andaj, që e filova Aisha radiallahu anha, që i tha, ja Rasulullah, nëse e ari natën e kadrit, qka të bëj, qfar duaja të bëj, i tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Allahumme, innaka afuvun, kerimun, tu hibbul afe, fa afu anni, o Allah, ti e falës, bujar, e don faljen, mi fal gjunahat mua. Andaj, mes tjerave duhet edhe këtë dua, ta shpeshtojmë në ditët dhe netët tona, që Allahut ne i fal gjunahat tona, e darim nga kjo Ramazan të pasër për gjunahave, se atë ditë që në kalind nana, insha Allahu Teala, e lusim Allahum Dhul Gjelal, me emat e ti të bukura dhe të zidit i të larta, dua tona të i pranon, ja Rabbel Alemin. E lusim Allahum subhanahu wa ta'ala adhurime tona t'i pranon dhe t'na gëzon me të ditën kur dalim para Allahu Dhul Gjelal. E lusim Allahum subhanahu wa ta'ala që t'na bën të ndim afërsin a Allahut dhe t'i përulemi dhe t'ma dhejmë ata që t'fitojmë për krahje ndihim për ti. Wallahu ta'ala alam wa sallahum ala Muhammedin wa akhir davana anilhamdulillahi rabbil alemin. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوى الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Thank you.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين أَلَهُمْ أَرْجُلٌ يَمْشُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ أَيْدٍ يَبْطِشُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ أَعْيُنٌ يُبْصِرُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا قُلِ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ كِيدُونِي فَلَا تُنْظِرُونَ إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحون له وله يسجدون ويسبحونه وله يسجدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله